Mirëmbrëma ndërruar të shikues, ja ku takuam në emisionin Këndvë Shtrim. Unë sot jam me Tritan Sheu, drejtues i Departamentit Shëndetësisë në Partinë Demokratike. Zotë Sheu, mirë se erdhët në Mirëmbrëma. Emisionin Këndvë Shtrim. Para dy ditësh, Ministri i Shëndetësisë deklaroi se të gjitha bluzët e bardha dhe infermierët, kuptohet, do merren në testim brenda muajit të shkurt. Si e vlerësoni ju këtë iniciativë nga Ministria e Shëndetësisë? Për hir të vërtetës, do të them që këtë lajm për të parë dha zoti Rama datën 29 dhjetor, kur foli për një testim të përgjithshëm të personelit shëndetësor. Të them të drejtën, mendova që është një lapsus. Megjithatë, në datën 30 dhjetor në mëngjes në konferencën shtypit që pata, unë ju përgjigja dhe kësaj çështje. Por pas pasaj pardje që Ministria e Shëndetësisë deklaroi në mënyrë zyrtare që do të realizoj një testim të përgjithshëm të rreth 3.700 mjekve dhe 13.000 infermierve, duke përshoh vetëm pedagogët e Universitetit Mjekësor, testimi i cili duhet fitohet në rast të kundërt me profesionisti humb vendin e punës. E të them të drejtën, për mua kjo është një vendim absolutisht skandaloz, absurd, i pa bazuar në ligj, krejtësisht diskriminus dhe ofendus për mjekët, për infermieret dhe për ligjin tërësi. Jo se nuk duhet ngritja profesionale, jo se nuk ka vend për të përmirësuar në nivelin teknik dhe profesional të personelit mjekësor, por këto gjëra bëhen në ligj, të bazuar në ligj, me kujdes, me qartësi, me transparencë, në një hapësirë kohe, dhe jo me aksion me goditje të përqendruar, siç u tha që gjithë ky proces duhet të përfundojë brenda muajit shkurt. Së pari, unë dua të sqaroj publikun se në Shqipëri nuk është se nuk ekzistojnë format e vlerësimit dhe të karrierës së personelit mjekësor, që nga diplomimi, që nga provimi i shtetit, që nga shkrimi në urdhën e mjekëve apo urdhën e infermierëve, që nga konkurset e ndryshme që bëhen për vendet e ndryshme pune, deri te edukimi i vazhdueshëm në bazë të kredive që duhet marrë gjithsesi në një vit, në rast të kundërt, në rast se nuk merr kredit në fund të vitit bën një testim, nëse nuk e fiton i hipen detyrat dhe mbas një periudhë gjatë kohore ribën përsëri testimin. Pra ka një ligj për të gjëra, ashtu siç ka shkuar në vendet e demokratike ku kërkohet një ngritje teknike profesionale vazhdueshme, po brenda një kuadri ligjor dhe duke u shmangur arbitrariteteve. Ne pa vendimi eksperiencë të ngjashme me mësuesit e sistemit universitar. Ajo që ndodhi me arsimtarët ishte padyshim një eksperiencë negative, e cila tentonte të hapte vende pune duke nxjerr disa nga puna. Dhe që solli disa probleme shumë të mëdha, qofë në drejtim, qofë në zbatim. Në fushën e sistemit shëndetësor, kjo kërkesë e re, e cila realisht deri tash nuk është e pasqyruar në shkresa dhe në letra zyrtare, po kjo deklaratë zyrtare, sepse deklaratë zyrtare, thohet nga kryeministri dhe ministri përkatës, është një deklaratë që bie ndesh totalisht me ligjet, që bie ndesh me të drejtën e profesionistit, po bie ndesh edhe me të drejtën e njerëzit. Është diçka absolutisht krejtësisht e kundërshtueshme, të cilën ne si Parti Demokratike, me të pasur në duar shkresat, dokumentet zyrtare, si janë domosdoshme, do t'i analizojmë, do t'i shikojmë me seriozitet, dhe nëse do qëndrojnë përsëri në linjë që janë shprehur, padyshim do t'i kundërshtojmë politikisht, por do t'i kundërshtojmë edhe në rrugët legale përpara organeve të drejtësisë, sepse realisht këtu cënohen element transition të të drejtave të njeriu, të drejtave të profesionistit dhe të drejtave kushtetuese të Shqipërisë. Prandaj unë shikoj këtë me mjaft seriozitet dhe unë mirë kuptoj shqetësimin e madh dhe indignatën e thellë që ka shpërthyer në gjithë trupën e sistemit shëndetësor shqiptar ndaj kësaj deklarate. Direkt zotit Shehu. Unë kam komunikuar ose mirë me mua kanë komunikuar shumë kolegë, shumë infermierë, nëpërmjet mesazheve, nëpërmjet telefonit, nëpërmjet Facebookut, me mënyra nga më të ndryshmet,
duke shprehur një shqetësim të madh, po dhe një ndinjatë të madh, sepse këtu kemi të bëjmë me një proces diskriminus ndaj trupës mjekësore. Trupa mjekësore është një trup e cila ka realizuar dhe realizon detyra të mëdha në vendin tonë. Është një trup e cila i shërben qytetarëve pavarësisht nga problemet që janë, të cilat lidhen kryesisht me element organizativ të sistemit shëndetësor shqiptar, me element financues të sistemit shëndetësor shqiptar, me element menaxhues të sistemit shëndetësor shqiptar, por që lidhen absolutisht në shumë raste edhe me nivele të teknike dhe personale të personelit, të cilat duhen zgjidhur në mënyrë të besueshme, në mënyrë të ligjshme, pa diskriminuar kërkënd, por realisht për të ngritur nivelin cilësor të punës, ashtu si e ka ligji jonë. Ligji ka të shkruar të gjëra. Hajde të zbatojmë ligjin me rigorozitet. Qose dikush mendon që ligji është i pamjaftueshëm, okay, unë jam dakord. Hajde diskutojmë për ta përmirësuar, për të ndryshuar ligjin, por gjithmonë brenda ligjit, sepse nuk mund bëhen veprime dhe hapa të tilla kaq radikale dhe kaq arbitrare jashtë një kuadri ligjor mirë të përcaktuar. Sepse në këtë mënyrë lozen me njerëzit dhe këtu është e qartë dhe tingëllon shumë qartë arsyeja e thellë politike e bërjes së këtij e daljes së këtyre deklaratave. Kjo është pak më drejtë. Arsyeja politike është për të hequr një pjesë nga puna dhe për të zënësuar me tjerë. Kjo është, sepse nëse do ishte arsyeja dëshira për përmirësuar realisht cilësinë e punonjësve të shënsisë, do ndiqej një procedurë tjetër, transparente, ligjore, bashkëpunuese, diskutuese së pari me nivelet e larta të sistemit shëndetësor shqiptar, shkencor, profesional, urdhrat e mjekëve, urdhrat e infermierëve, për të arritur një konkluzion dhe për të gjetur pasaj rrugët e përmirësimit të nivelit teknik të personelit mjekësor. Kjo është po bëhet në këtë mënyrë, me kaq shpejtësi, me kaq hermetizëm, pas një transparencë, pas një mbështetje ligjore, pas një diskutim, dhe në mënyrë e theksoj të prapë dhe e përsis prapë, dhe kaq arbitrare, pa dyshim, është një veprim i cili realisht ndodhi vetëm në vende ditë të reale dhe nuk ndodhë në asnjë vend demokratik, sepse është një proces i cili kjo qëtohet absolutisht i pa gjetur dhe i pa takuar në asnjë vend demokratike. Kështu që ne kërkojmë të na vijnë përpara dokumentacioni zyrtar, argumentimi zyrtar, objektivat e qarta, platforma e këtyre kërkesave dhe pastaj do ndikim hapat tona si thash, politike dhe hapat tona duke aktivizuar edhe se me drejtësis për gjërat që bien ndesh me ligjin. Sa është numri atyre që preken nga këtë? Jo, numri i atyre që kërkohet të futen në këtë testim në një periudhë rekord kohor është gigant. Do më të më bëjt fjale për mbi 13.000 infermier dhe mbi 3.704.000 mjek. Pra kemi rreth 17-18.000 persona që duan të futen në një testim kështu si tjetë këtë një proces, pra që këtu kuptohet jo se dhe procesit, dhe piksynimi dhe partipria procesit që parnisur ai, gjithë cila e bënd të proces pa dyshim të dështuar, pa filluar. Unë i këshëlloj. A janë atë burimet njërzore për të kryur një gjithë tjilë? E para njërë thash, ka ligje dhe ka regula se si bënd të procese. Ka hapësira kohore që i lijen atyre që testohen në këtë procesin testimi. Konkretisht, kush janë ata që do i marrin në testim? Kush janë ata që do i marrin në testim? Si do i marrin në testim? Pse do i marrin në testim? Thash, ligjet e përsëritin qartësisht se kur merret në testim punonjësi i shëndetësisë. Ne do të respektojmë ligjin. E përsëris prapë, nëse dikush mendon që ligji është jo i mirë i shkruar, hajde të shikojmë ligjin. Hajde të argumentojmë përmirësimin e ligjit që duhet përmirësuar. Ne jemi të hapur të përmirësojmë çdo gjë që duhet përmirësuar, por jemi krejt refraktar ndaj çdo veprimi arbitrar antidemokratik që cënon të drejtat e profesionistit, të drejtat e njerëzit dhe që cënon cilësinë e shërbimit shëndetësor, se në këtë mënyrë cënohet cilësia është edhe cilësia e shërbimit shëndetësor ndaj qytetarëve. Çfarë po ndodh me shëndetësinë shqiptare zotë? Çfarë po ndodh me? Cilat janë problemet me cilat? Ky ishte një problem i madh që pam. Dhe është një problem akut që doli ditë e fundit realisht. Është një problem që duhet trajtuar me shumë seriozitet. Është një problem i cili tregon një psikologji dhe një mentalitet në drejtimin e sistemit shëndetësor shqiptar, shumë të gabuar dhe as pak demokratik. Tregon që në këtë mënyrë duhet vazhdojnë dhe kërkohet të përdoret sistemi shëndetësor shqiptar
thjesht për klientelizëm politik, për interesa grupesh, duke hequr një pjesë dhe duke sjellë një pjesë, absolutisht jashtë çdo kriteri dhe jashtë çdo objektiviteti. Ky është një rënë e rëndësishme çështjes, e cila lidhet me konceptin e menaxhimit të sistemit shënësor, i cili fillon që nga niveli drejtuesve të sistemit shënësor, i cili është një nga problemet e mëdha të sistemit shënësor shqiptar. Ne sot kemi drejtues të spitaleve, drejtues të qendrave shëndetësore në tërësi të tërë, por nuk them që të tërë nuk e meritojnë atë vend pune, të emëruar jashtë çdo kriteri. Nuk ka kritere, nuk ka asnjë kriter të shkruar qartë, qoftë jo qartë, se kush duhet të jetë, kush mund të jetë drejtori spitali, kush mund të jetë drejtori kujdesit pasor. Çfarë rekuizitesh universitare duhet të ketë? Çfarë rekuizitesh postuniversitare duhet të ketë? Çfarë niveli eksperiencë duhet të ketë? Çfarë niveli shkencor dhe profesional duhet të ketë? Nuk ka asgjë të tillë. Por të gjithë emërohen kuturu. Emërohen pa asnjë kriter të tillë. Në mënyrë krejt të centralizuar, pa shpallur kriteret, pa shpallur konkurse dhe pa qenë borde për të bërë për zgjedhjen e individëve që do të zgjidhen. Akoma më keq akoma, ka një parcializim të misionin shëndetësore si pas partive politike të koalicionit. Partit politike të koalicionit qojnë emra krejtë të papërshtatshëm, që s'kan asë lidhje me sistemin shëndetësor, a i mund të jetë një oficer shumë i mirë, mund të jetë një oficer shumë i mirë, mund të jetë një ekonomist bujësor shumë i mirë, absolutisht s'ka asgjë, por nuk di asgjë nga sistemi shëndetësor dhe nuk mund të drejtoj një mision shëndetësor. Misioni shëndetësor kërkon në drejtim njerëz të kualifikuar, njerëz që njohin sistemin, sepse është një shkencë vetë dhe një profesion më vete. Marrja në këtë mënyrë, në mënyrë krejt arbitrare e personave të tillë, vetë sa shkatron sistemin. E thash, në këtë drejtim ka një rëndim të madh, po i jep nga dita në ditë parcelizimi i sistemit shëndetësor midis partive të koalicionit. Partitë e koalicionit çojnë emra dhe bileje imponojnë edhe organeve të nomenklaturës, ato emra pa pyetur fare. Ja çdo kriteri, pa bazuar të asnjë lloj kriteri, duke menduar që kanë pronë të tyre këtë spital apo këtë nivel të kujdesit pasor. Kështu nuk ecet. Unë mendoj se këtu duhet tashin ne duhet absolutisht të përcaktohen kriteret e qarta dhe procedura shumë të qarta se si do zgjidhen drejtuesit e institucioneve shëndetësore shqiptare. Në mënyrë që mos harojmë se në institucionet shëndetësore shqiptare punon ai ka inteligjencë shqiptare, punojnë mjek të shkëlqyer, profesionistë të shkëlqyer, infermierë të afta, dhe absolutisht ato nuk meritojnë të vësh mbi krye që të drejtojnë njerëz të cilët nuk kanë asnjë lidhje me sistemin shëndetësor, përveç se kur kanë qenë smur ata apo kur kanë pasur një familjar të smur. Pra, që nuk dinë asgjë si drejtojnë sistemin shëndetësor, nuk dua t'i ofendoj ata absolutisht, por fatkeqësisht dijet e tyre për sistemin shëndetësor, aq më shumë për drejtimin e tij, janë zero, shpeshherë kur vjen në drejtim të institucioneve shëndetësore shqiptare. Patyshim kjo nuk mund të mos krijoj një problem të madh. Unë mendoj që këtu do të fillojë Ministria e Shëndetësisë, përpara se të kërkojë testimin e personelit mjek apo infermier, të fillojë me kriteret për drejtuesit e institucioneve shëndetësore shqiptare, të kujdesit pasor apo kujdesit spitalor. Të shikojë sa i përmbushin pasaj këto kritere dhe pasaj janë këto institucione vetë, që ose drejtohen nga njerëz kompetent që dinë të vlerësojnë edhe njerëzit që punojnë brenda tyre. Këto nuk bëhen në mënyrë centralizuara. Dhe për kështu si po bëjmë neve, ne vetëm sa po krijojmë një centralizëm bolshevik në nivelin e kuadrit në sistemin shëndetësor shqiptar, duke ngursuar krejtësisht sistem dhe duke kthyer mbrapsht edhe nga ato gjëra që kemi arritur. Për shembull, në kujdesin pashtor, pak vite përpara ne kaluam në një decentralizim të thellë, duke lënë nivelet lokale për caktimin e drejtuesve të tyre dhe mjekëve të tyre. Sot, para pak ditësh, pak ditë para vitit të ri, ka dalë një vendim i Këshillit të Ministrave që e përmbys tërësisht të situatë dhe ja kalon çdo gjë kompetencë ministrit dhe ministrisë. Për të emëruar edhe infermierën e një qendre shëndetësore, jo më mjekun. Pra realisht jemi në nivele që unë nuk di që edhe në kohën e komunizmit të ketë pasur një centralizëm të tillë. Jo, nuk ka pasur, se pak të njëherë vendosin organet lokale të partisë apo pushtetit, por nuk ka pasur një centralizëm të tillë siç kemi sot. Por mos folë pasaj për drejtorët e spitaleve, të cilët absolutisht kërkojnë të jenë kryesisht të centralizuar, dhe aq më keq akoma të
të parcializuar midis partive të koalicionit. Tek testimi i arsimtarëve nuk pam reagim. A do ndodhte njëta gjë me mjekët dhe infermierët? Unë mjekët e njoh mirë. Personelin e mesëm shënësor e njoh shumë mirë, janë njerëz dinjitos. Do ne bindur që mjekët dhe personeli mjekësor nuk lejojnë që të luhet me dinjitetin e tyre. Të gjithë kanë dinjitetin e tyre, por mjekët kanë dinjitet të fortë. Unë njoh shumë mirë të dinjitet të tyre. Prandaj unë mendoj dhe i them drejtuesit të sistemit shënësor, kujdes në këtë pikë. Mos azardoni në vendime absurde dhe arbitrare. Hajde të shikojmë qartësisht se si duhet të përmirësojmë cilësinë profesionale të personelit në mënyrë transparente, demokratike, në mënyrë të qartë dhe frudhënëse, jo në këtë mënyrë që nuk është as pak frudhënëse. Kjo është e njëra anë, pra, që shtam një probleme të mëdha e sistemi shënësor, problemi i drejtuesve, problemi i përzgjedhjes, dhe problemi që po bëhet sot me këtë lloj testimi që i si për mua do të jetë një goditje e madhe shkatruese e sistemit. Elementi i dytë në sistemin shëndetësor shqiptar, me që ju më pyetë kush janë problemet, unë do të përmend tre nga ato. O elementi i dytë është elementi i financimit. Sistemi shëndetësor shqiptar ka një nivel financimi shumë të ulët. Sot, sistemi shëndetësor shqiptar financohet me 2.8% të prodhimit bruto të vendit. Do të thënë, ne jemi në afërsirë shifrës $240 për frymë popullësie në vit, duke llogaritur brenda buxhetin, të ardhur nga buxheti, nga taksimi i përgjithshëm pra, nga kontributet direkte dhe nga pagesat direkte të popullsisë, të treta ardhurat. Jemi vendi i fundit në Europë para Moldavisë. Vetëm Moldavinë e kalojmë. Mezatare botërore e financimit sistemi shënësor, duke llogaritur dhe vendet e Afrikës, se ka vende afrikane që kanë 10-12 euro, është rreth $800 për frymë popullsie. Vendet afër nesh, Maqedonia, Malizi, pronsolu pasaj për Greqinë, se lëgjë është tjetër, e kanë disa herë, 2-3 herë më shumë se ne. Pra, ne kemi një nivel financimi shumë të ullës, sistemi shënësor. Cila pa dyshim bëhet një nga shkaqet kryesore të një pranëmbetje të thellë në sistemin shënësor shqiptar dhe të mungesat të mëdha e sistemin shënësor shqiptar. Mos harojmë se sistemi shënësor në çdo vend është e më i kushtueshëm. Më i vështirë për të gestionuar është sistemi i cili kërkon për të mbajtur në këmbë burime të ndryshme financiare. Konkretisht ne kemi një sistem me burime financiare mikse nga kontributet direkte, nga taksimi i përgjithshëm dhe nga pagesat direkte. Kjo është zgjedhje politike e mirë. Që në vitin 93 ne kemi ndosë zgjedhje. Zoti Rama në një kohë kur e ka në kaq varfëri të thellë sistemi shënësor, thotë do ndaloj kontributet direkte sepse niset nga spekulimi i politik dhe ideologjik, ishte në sisfalas, që nuk ekziston. Në këtë prizëm, padyshim që nëse kryejm veprimin e tij, sistemi do futet në kolaps, sepse që atë moment do të shkurtohej 25% e financimit të sistemit shënësor. Gjithë cilat do të futet në kolaps. Pra jemi përpara një spekulimi elektoral që zoti Rama mbajti, dhe që e bën që dhe sot e kësaj dite mos gjej, mos aktivizoj mundësit e shtesë e shtimeve të burime financiare alternative për sistemin shënësor. Në një kohë që nuk ka asnjë mundësi ta financoj më tepër nga buxheti i shtetit. Pra, për mua është një politikë e gabuar, as pak vizionare, krejtësisht ideologjike e bllokuar në konceptet elektorale të gënjeshtra, që po mbajnë gjendje financimin e sistemit shënësor, ku ka mundësira për të arritur mjaft të sistem financimi, që s'do kemi guximin të pranojmë të vërtetën dhe guximin për të mhapur të dhura. Dhe së treti, problemi madh i tretë është centralizimi absolut. Atë që thash pak përpara. Sot kemi centralizim absolut në menaxhimin e sistemit shënësor, menaxhimin e spitaleve, menaxhimin e kujdesit parësor. Nëse spitalet në këto vite nuk kanë ecur mirë, nuk kanë ecur mirë se kanë qenë krejtësisht centralizuara. Kjo ka qenë defekt i madh i tyre, përveç anës financiare. Tashmë po centralizohet edhe kujdesi parësor. Të jenë të bindur që në këtë mënyrë do të groposet edhe kujdesi parësor. Kujdesi parësor për mua ka të gjitha mundësitë sot të kalojë në një hap të ri decentralizues më të madh akoma, në hapin e privatizimit të tij. Duam të kthejmë mbrapa në të centralizuar krejtësisht, si në kohën e komunizmit. Pra, unë mendoj se këto janë elementë kryesorë të rëndësishëm të kujdesit të sistemit shënësor. Tashmë shtohet dhe ky vendim i absurd i këtij testimit të personelit
i cili është një vendim krejtësisht politik, krejtësisht arbitrar, diskriminus, i cili do të krijojë probleme të mëdha në sistemin shoqësor, të jeni të bindur. Sepse mënyra si po kërkohet, të aplikohet, të implementohet, të veprohet, koha dhe palishmëria totale e tij, me njerë të krijojnë premisat vetëm për efekte negative dhe as pak për efekte pozitive. Dhe që usi, ish ministër i shtetësisë, qëfar është emergjente për sistemi shtetësor shqiptar? Emergjente janë paka shumë, mendoj që duhet zgjidhur të tërkënodhe kryesore. E para duhet të shtuar financime, duke shtuar financime alternative, unë kuptoj që buxheti i shtetit ndoshta nuk kam shumë, por kontributet absolutisht mushtohen nga 3.4 në 7% më herë. Kosova në janari futi në lëvizje për të parë kontributet dhe i ka 7%, Maqedonia i ka 7.4%, i ka aktivizuar në basnesh. Dhe kjo unë mendoj, dhe kjo do të japi më njëherë një rritje për rreth 25% të tjetër të financime për sistemin shansor, dhe e pasuar kjo me politika decentralizuese, duke kaluar në konceptin e spitalit ndërmarje. Po, realisht, se dhe Rama foli për spitalin ndërmarje, por në një anë foli për spitalin ndërmarje, në një anë me hapat e kundër të armatë që bëhe, duke shuar decentralizimin sistemi shansor. Dhe pasaj me një privatizim më të gjërë të kujdesit pashësor. Dhe nga tjetër pa dyshim, absolutisht kjo është domosdoshme, ka nevoj për njerëz profesionist, njerëz që njojnë fushën të jenë në drejtim të institucionit shënësore shqiptare. Kjo nuk bëhet me amator, me diletant në fushën shënësis. E përse i sprapë, sa i zdoj zoti mund t'jesh si ekonomist e kurudh, apo ekonomist e bujqësi, nuk mund të drejtosh një institucion shënësor ku nuk e një atë, apo kur e një vetëm si pacient, apo si familjar pacienti. Është një shkencë për vete. Pra, kjo kërkon absolutisht që ne të emërojmë të vëmë në drejtim të institucioneve shënësore njerëzit më të aftë, pa u nisur nga përsëritje partiak, pa u nisur nga elementet politik, por duke u nisur nga aftësi, duke lënë bordeve për të zgjedhur në bazë të konkurseve, kritereve të qarta dhe aplikimeve. Liceu, kush duhet të jetë objektivi kryesor i PD-s për vitin 2015, me qenë edhe në fillim viti? Ne tash më fillojmë vitin e ri, pak a shumë. Është një vit i cili do ketë sfida të rënda të vështira politike, por të shumë të rëndësishme politike. Vitin e kaluar, 14-ën e mbyllën në dhjetor, unë do them me një arritje, fatkeqësisht me një arritje politike të Partisë Demokratike, por e konsideroj një arritje cila realisht ne e pranojmë me keqardhje. Parlamenti Shqiptar miratoi një rezolut në cilën pranohet qartësisht kriminalizimi i parlamentit dhe kriminalizimi i institucioneve kryesore shqiptare. Dhe mori përsipër të filloi një përpjekje për dekriminalizimin e kuvendit. Është hera parë në këto 24 vjet që unë dëgjoj që të flitet për kriminalizim të kuvendit. Dhe unë nuk kam dëgjuar për asnjë vend tjetër europian që tjetë imponuar një rezolut e tillë dhe tjetë miratuar një rezolut e tillë. Kjo të regon që problemet janë shumë të mëdha. Vërtet kjo është një sukses politik i Partisë Demokratike, se arriti të nxjerrë një të vërtet, se arriti të zbulojë një të vërtet, se arriti të bëjë të publike një të vërtet që mbaj e fjetur, sa do e keqe qoftë kjo, sepse realisht një element negativ, nëse pranohet, ka mundësi të korrigjohet, nëse nuk pranohet, nuk korrigjohet. Pra, pavarësisht se kjo ishte një sukses politik i PD-s, një lufte disa mujore që Partia Demokratike bëri, në të gjitha hapësirat e brendshme apo të jashtme, dhe u bë padyshim me presionin e partnerëve tanë ndërkombëtar, pavarësisht nga kjo, unë e them me keqardhje që kjo është situata. E them me shumë keqardhje dhe realisht asnjë nga ne nuk ndjen kënaqësi kur e shikon këtë situatë. Por, duhet ta themi, duhet ta pranojmë, duhet të jemi realistë që ta luftojmë, ta korrigjojmë. Ndryshe nuk korrigjohet kurrë. Pra, nëse Partia Demokratike mbajti rolin lider në këtë muaj për nxjerrjen e një vërtetë të madhe, për zbulimin e një vërtetë të madhe, për transparencën ndaj një vërtetë të madhe, e hidhur kjo e vërtetë, shumë e hidhur, tashmë në këtë vit Partia Demokratike unë e bindur që do mbijet rolin lider për të minimizuar dhe të përfilluar procesin e korrigjimit saj të vërtetë, pra për të dekriminalizimit të kuvendit dhe dekriminalizimit të institucioneve shtetërore. Dhe mendoj dhe them që kjo
duhet jetë është objektivi kryesor politik, strategjik i Partisë Demokratike për vitin 2015. Sepse si pas marveshës që u bë, si pas rezolutës, këj proces dhe filloj për këtë kuvënd, jo për kuvënd e tjera. Dhe që këtu dhe ne dhe fillojmë të korrigjojmë të kuvënd, duke fundër në vend mekanizmat të veçantë ligjor, duke bashkëpunuar me partnerët tanë ndërkombëtar, duke marrë informacione dhe nga institucionet ndërkombëtare të linjës për të arritur të minimizojmë në maksimum të proces në këtë legislaturë që jemi pa pritur legislaturën e ardhshme. Dhe këtu padyshim Partia Demokratike do ketë rolin e saj kryesor, do luajë rolin kryesor, do ruaj rolin lider sepse askush tjetër përveç Partisë Demokratike që e zbuloi dhe e evidentoi këtë realitet të hidhur, nuk mund ta luajë kush tjetër. Prandaj mendoj se këtu duhet të jetë fokusi kryesor në këtë vit i gjithë betejës së madhe politike të Partisë Demokratike në kuvend, në institucione, me opinionin publik, në media, me partnerët ndërkombëtar, me të gjitha kapacitetet e mundshme tona politike. Dhe, sepse është një betejë shumë e rëndësishme, është një betejë për jetën dhe të ardhmen tonë dhe të fëmijëve tanë. Është një betejë për stabilitetin e vendit. Një vend ku dominon krimi nuk ka stabilitet. Një vend ku ka krim mund të presë çdo gjë tjetër. Një vend që dominon krimi nuk mund të jetë partner i Bashkimit Evropian, dhe aq më shumë pasaj nesër pjesë e Bashkimit Evropian. Ne jemi anëtar të NATO-s. Ne jemi kandidat për Bashkimin Evropian e kemi për detyrë të përshtatemi standardeve dhe rekuiziteve të tyre. Dhe se u mendoj të kjo më duket do të jetë dhe do jetë pika kryesore e fokusi kryesor i gjithë luftës politike të Partisë Demokratike në këtë periudhë. Dhe me që jemi tek Bashkimi Evropian, një ndërgjerët e Bashkimit Evropian është goditur nga terorizmi, Franca. Do doja opinionin tuaj si ish ministri jashtëm, a mund të ndjen pasojat e kësaj edhe në Shqipëri? Së pari do të them që a ishë një gjarë shumë hidhur, tragjike, dramatike. Ishë një sulm terrorist, një grupi terrorist në thonjza islamik, sepse ata njëre nuk kanë asë gjithë përbashkët në fenë islame, absolutisht, ata janë vetëm kriminella dhe terrorist, në një vënd të lirë demokratik, kundër një redaksiet e një medjet të lirë. Pamarsisht nga disa gabime në kalimin e caqeve etike që ajo media kështë bërë. Por, unë e theksoj prapë, kështë vetëm pretekst. Kështë vetëm pretekst, nuk ishin shkaku karikaturat. Kështë një pretekst për të goditur një media. Në qëse nuk do këshin goditur atë revizë, do këshin goditur një revizë tjetër. Ata gazetarë, që ajo organizat terroriste ISI i ka prer kokat në Siri, Angleza apo Amerikanë, nuk ishin publikuar në karikaturë. Ishin thjesht reporterë. Ishin thjesht gazetarë. Ata publikonin, ata pasqyronin realitetin ashtu si ishte. Pra, karikaturat ishin një alibi për të bërë terror. Dhe atë terror për ta bërë të egër, mos haro vran policin, të plagosur. Ishin musliman polici. E vran atje pse? Për të bërë terror. Sepse terroristët kanë si filozofi, një qendër filozofisë të tyre, elementin e dominimit me terrorit. Mos harojmë diçka. Pamjet e terrorit që ta bëjnë, të genocidit që ta bëjnë, përdhunimeve që ta bëjnë, të vrasjeve dhe krimeve që bëjnë në Siri, në Irak, në Afrikë, Boko Harami apo Al-Qaeda diku tjetër. Kush e bën të njohur publikut? Ata vetë ja bëjnë. Pse? Sepse ata duan të terrorizojnë opinionin publik dhe të dominojnë me terrorit. Se kjo është filozofia e tyre. Dhe këtë bën këtu. Në Paris, goditën një vend që është kampion i demokracisë, i lirisë, i barazisë, djepi i fjalës së lirë, me një media të lirë, duke shfryzuar një alibi, duke shfryzuar një pretekst për të dhënë një mesazh terrorist. Përgjigja ishte, unë do thoja, e botës së mbarë ishte shumë pozitive. Ishte një përgjigje absolutisht e qartë, po vazhdon akoma të kemi nesër një manifestim shumë të madhë në Paris, ku marrin pjesë liderët europian, edhe Shqipëri, edhe rajonin tonë, por je shumë e qartë, shumë e fortë, duke dënuar tila akte terroriste, duke dënuar tila veprime terroriste, duke i shkatruar në këtë mënyrë atë spektativat e tyre dhe i veprime terroriste. Pra, u mendoj se të gjithë reaguan qartësisht. Pa dyshim, Shqipëria është një vend si që antari NATO-s, tash, është antari bashkimit, shpejt është kandidati i Bashkimit Evropian,
dhe është një vend i cili absolutisht është impenjuar në koalicionin antiterror. Por duhet të them diçka. Rajoni tonë është rajoni i rrezikuar. Mos mendojmë se rajoni jonë nuk është i rrezikuar. Rajoni jonë është më i rrezikuar se Bashkimi Evropa Perëndimore. Ne shohim për një tolerancë fetare, zotë Shevo. Nuk është fjalë për tolerancë fetare vetëm, nuk është fjalë për popullsinë tërësi këtu, për mira njerëz. Terrorizmi nuk ka nevojë për mira njerëz, nuk ka nevojë për ushtri. Terrorizmi bëhet me një grusht njerëzish që destabilizojnë vende. Në rajonin ton, rajoni jonë është rajon gjeografikisht i afërt me zona të turbullta. Rajoni jonë ka probleme fetare. Rajoni jonë është një rajon i cili realisht ka dalë mbas luftrave, është një rajon ku ka krim të organizuar shumë, të pakontrolluar, shumë të fuqishëm. Krimi organizuar dhe terrorizmi janë shumë afër njëra tjetrës. Janë vllaj e motër. Jo rallë kalojnë te njëra tjetra. Pra nuk mundet që ne jemi më të rrezikuar. Është një rajon në cilin vendet tona, një pjesa dërmuese e tyre, kanë institucione jo stabil, jo të konsoliduara, të cilat krijojnë premisa për të tilla element terrorist. Pra duhet kemi shumë kujdes. Bosnia është një vend me probleme të mëdha. Mos harim nga ditës se nga Shqipëria ka disa dhjetra që janë angazhuar në falangat e krimit në Siri apo në Irak, për atë të ashtu quajtur shtet islamik. Nga Maqedonia ka, nga Kosova ka. Pra mendoj që duhet të jemi shumë vigjilent, shumë të kujdesshëm. Dhe jo të flëmë në gjumë, të qetë, po të imi shqesuar. Një kohë kur Gjermania dhe Anglia dhe Franca u treguan që ishin të papregatitur Franca nda një gjë të tillë. Në kohë kur Gjermania dhe Anglia i thonë qytetarëve të tyre që të jenë të shqetësohen për të gjë dhe të jenë involvuar për të jenë kontributiv në ndalimin e tila fenomeneve, ne du të themi 5 herë qytetarëve tanë që du të punojmë të gjithë së bashku për të mos pas të tila fenomene dhe tjela akte terroriste në Shqipëri. Ne, fatmirësisht, kemi një komunitet musliman absolutisht demokratik, me një vizion perëndimor, kemi një komunitet musliman i cili qartësisht i vendosur në nivellet e antiterrorizmit, në nivellet e të drejtës, sepse kupton qartësisht që ai terrorizëm ratë të parë kërkon të shkatroj fen islame vetë, dhe dëmton fen islame vetë, kjo është gjë shumë pozitive, por është e pamjaftueshme. Në Suaz, sepse jemi një vend që kemi institucione jo stabil, jo të konsoliduara, kemi kriminalitet të lartë, bëjmë pjesë në një rajon me risk më të lartë, pra aty kemi shumë kujdes. Fakti që nga ne ka njerëz që kanë shkuar ka dhjetrat njerëz që kanë shkuar në ato zona, çfarë tregon? Që këtu ka celula kriminale dhe terroriste që funksionojnë, që indoktrinojnë njerëzit, disa bëjnë larjen e trurit, i financojnë, i organizojnë dhe që në atje. Fakti që ka të tillë të marrë, që marrin vetë edhe gratë dhe fëmijët për shkuar, është një fakt i rrezikshëm. Është fakti që ka nivelin ndokrinimi. Unë nuk jam dakord që baza është varfëria. Jo, nuk është e vërtetë. Varfëria nuk mund të jetë shkak themelësor për kriminalitet. Baza dhe elementi kryesor është ndokrinimi dhe larja e trurit. Pra ne do të godasim ata cilët i bëjnë këto gjëra. Institucionet tona të linjës në bashkëpunim me institucionet perëndimore veçanërisht amerikane dhe italiane duhet të jenë shumë aktiv në terren për të goditur pikrisht ato celula metastaza edhe të shumë kufizuar në numër, por që janë dhe që duhen parandaluar në kohë veprime të tjera më të rënda. Por unë theksoj prapë në këtë prizëm, një rëndësi të madhe ka lufta kundër dekriminalizimit të institucioneve. Lufta kundër krimit tërësi. Krimi është një nga faktorët kryesorë që çojnë destabilizimin e vendit. Kriminalizimi është një nga faktorët kryesorë që çojnë në mos veprimtarinë e institucioneve. Dhe krimi është një elementet e rëndësishëm që lidhet me terrorizmin dhe funksionin së bashku. Prandaj lufta me krimin, veprimet e dekriminalizimit që nga Parlamenti Shqiptar janë veprime thelbësore për sotmen e të ardhmen në vendin tonë. Dhe ky është një nga nivelet tona politike si parlamentarike të impenjimit. Total, ngjarjet e fundit që ndodhën në Tiranë, veprimet kriminale treguan që dhe në Shqipëri tregojnë që akoma situata te ne është e vështirë, konfuze, gri në lidhje me krimin. Ka patur dipadim atë kundrejt Palokës dhe Ristanin lidhje me këtë gjë. Mund të ketë të tilla plot, por një gjë është e vërtetë
dhe kjo tashmë është e provuar edhe në është shkruar edhe në rezolutën e Parlamentit Shqiptar të imponuar nga kolegët ndërkombëtar që ne duhet të ftojmë, duhet të pastrojmë kuvendin e Shqipërisë në tension qendror nga kriminaliteti. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pra, këtu duhet të kuptojmë qartësisht. Dhe nuk të kemi se të shihemi mbas gishtit, por duhet të jemi shumë të qartë se vetëm duke luftuar qartësisht kriminalizimin e tensionit tona ne mund të shpëtojmë të ardhmen e Shqipërisë. Çështja e fundit është se kush janë pritshmëritë tuaja për vitin 2015? Pritshmërit, unë mendoj që viti 2015 do të një vit në cilën realisht ne duhet të imponohemi qartësisht dhe forcisht e theksoj prapë në luftën kundër kriminalizimit. Krimi organizuar, kriminalizimi i misioneve është objektivi jonë kryesor. Nga ana tjetër, këtu ne duhet të kërkojmë absolutisht dhe mbështetjen e masave të gjitha njerëzve si Parti Demokratike. Forcën shtytëse të tyre, mos harrojmë se ishte një shkak shumë pozitiv dhe të fortë që lozi edhe për miratimin e asaj rezolute, lozi ai manifestimi i madh që Partia Demokratike organizoi në Tiranë pa kohë përpara. Përveç mbështetjes ndërkombëtare. Pra ne duhet të dimë të kombinojmë mobilitetin e masave me mbështetjen ndërkombëtare në këtë luftë tonë, që është një luftë e cila i shërben të ardhmes së Shqipërisë dhe të ardhmes së vendit. Pastaj ne kemi betejat të tjera politike përpara. Shqipëria ka sfida të tjera përpara. Viti 2015 normalisht duhet të ishte viti që Shqipëria të hapte negociatat me Bashkimin Evropian. Ky është një problem që i takon kryesisht qeverisjes dhe kjo do ishte një sfidë e madhe për qeverisjen. Mos hapje negociatave në vitin 2015 me Bashkimin Evropian për mua do ishte një nga disfatat më të mëdha të kësaj qeverisje që është në Shqipëri sot. Unë i kërkoj qeverisë sotme, kryeministit ta shpallin si objektiv që brenda këtij viti të hapin negociatat. Kanë qenë dhe janë të gjitha kushtet që Shqipëria të hapi negociatat për 2015-s. Është përgjegjësia e qeverisë ose nuk e hap ato? Se unë të falenderoj që kisha sot. Të nderuar të shikues, ishim me Zotin Tritan Sheu, bashkë diskutuam lidhje me problemet që shqetësojnë aktualisht sistemi shëndetësor shqiptar, si dhe me aktualitetin e ditës, si terrorizmi dhe çështje të tjera të vendit tonë. Bashkë ju takofshim në emisionin e ardhshëm.